Punëtorëve të administratës së gjykatës në Suharek nuk po u pëlqen që gjykatësit kanë hyrë në grevë për kohë të pacaktuar, ndërsa ata do të protestojnë vetëm një orë. Punëtorët kërkojnë ose të mbahet greva së bashku me gjykatësit ose të mos mbahet fare, pasi puna e tyre është e lidhur direkt me gjykatësit. Mejdi Syla, referent në këtë gjykatë, tha se nuk është e drejtë që gjykatësit të hyjnë në grevë në kohë të pacaktuar, ndërsa stafi në grevë një orëshe. Nuk do të bëjmë ason, as gjyqtari. Edhe të ditë të barabartë. Nuk ka aty, edhe mund vinë në rrogë, të ku gjyqtari. Allah i ka bu. Këtë gjë kundra ti nuk kam hiqë. Po, barabartë. E jo tash, në rrë aty, punë. Ku të me, ti s'u të shma kuj punë, bërë gjyqtari. Pare, po s'u të shma kuj punë. Këta punëtor janë mbledhur në sallën e gjykimit për grevën e tyre një orëshën, ndërsa gjyqtarët grevën po e zhvillojnë për zyrat e tyre. Nureddin Abazi, mbikëqyrës së gjykatës themelore Dega Suharek, tha për kallëzo.com se gjykatësit e kësaj gjykate janë duke respektuar kërkesën e cila ka ardhur nga Prishtina për të futur në grevë derisa të realizohen kërkesat e tyre. Greva është bërë me urdhët e komisionit, që është antarëve të cilët janë pjesëmarrës në bisedime lidhur me rregullimin e pagave ose rritjen e pagave të cilat nuk na janë bërë vitin e kaluar. Sindikata e pavarur e judikaturës po kërkon transport të punëtorëve në Pallatin e Drejtësisë në Hajvali, rritje 25% të pagave dhe zbatim të kontratës kolektive.